gjellor. Dhe në qofë se do arim të bëjmë këtë gjë, do të arim të kursejmë një pjesë të mirë të energjisë sa harxuar të shpenzuar për këtë stacion pumpimi. Me gjithë kursimet që ne do arim të grumbullojmë nga kjo gjë, do përpiqemi të përmirësojmë vaditjen për shqetësimin që u ngritën. Dakor? Në lidhje me argjinaturën. Dhe në mënyrë të studiuar të them se çfarë duhet bëjmë që ta zgjidhim. Nuk ta them dot, por nëse unë të them do ta fus në rrugën e zgjidhjes, kjo është ajo që ti pret nga unë. Dhe unë vërtet ta fus në rrugën e zgjidhjes. Kjo është e rëndësishme më sot. Jo të them detaje. Dhe kur të vjen atje bashkë me inxhinierin, do të marr ty që të më jap përshëndet në vend se si bën këtë gjë. Më fal. Dakor, në lidhja ta marrëj që me këto që ka mbajtë shënime. Ke ngritur problemin e argjinaturës. Argjinaturës dhe për sigurim e gjithje të supranorve në këtë zonë tu në rast për mbytje, në rast mos për mbytje me bas shtimit volumit të ujë. Ne tani kemi planifikuar përdorimin e një fondi emergjence nga qeveria, është një fond i cili vjen dhe duhet përdorur çdo vit për të përmirësuar disa ndërhyrje që ne kemi gjykuar dhe në argjinaturën e Sukabi dhe në dy kanale në Arapoj, për cilën nga dy familje përmbyten nga çarja e kanalit që ka psuar në zonën e Arapoj. Gjithë ky fond do përdoret për këtë që sa po mbytet ti si shqetësim i drejtë në lidhje me sigurinë e argjinaturës. Më ngritë problem për taksat në lidhje me tokën ma ta në argjinaturës një agotinë. Situata është e njëjtë si për Jagodinën, si për Sokonin, si për Arapaj. Ne kemi marrë një vendim në Këshillin e Bashkisë që për të gjitha tokat që janë ma ta në argjinaturës dhe që janë futur në fondin e 751, ka një taksë të reduktuar. Nuk e paguar një lojt të arritë, në paguar një kjerë më të ullët. Në që se këtë nuk e sjaruar, a i të njësër, bashkë me Mariusin, do të sjaroj se si dhe qysh përfiton për gjitha toka që janë matanë e rëgjaturës, po kjo nuk vle vitën për Jagodinën, kjo vle për gjitha fshatët, që nga Arapaj, Sukurni, edhe Jagodinën. Në vetëm Jagodinën. Në që se ta dhe një nuk e sjaruar, a i të njësër sjaroj për të gjitha. Dhe ke paguar për e ke paguar të ullur. Nuk ka mundësi që t'jeri ashtu. Beri dhe arit asjaraj të gjithë. Dakon, besoj që këto problemi në një dhe. Besoj e mbaj nga shënim të gjithë. Po, tjetër problem. Pa. Përshëndetje për pjesëmarrjen e gjithë njerëzve në takimin që bënim me komunitetin, edhe gazetarët, edhe të gjithë pjesëtarët të bashkisë në lidhje me hallet dhe problemet që janë faktike brenda komunitetit të Sukurnia. E për tjetë është më për e njëtë dhe nga adhe nga janë vetë parë, për sotë e më ratë. Falenderojt Baskaj, në Honesë, sotë në imë është për rrugë. Dhe jërë minionë, në fundë fuqit, do shpi kallë dhe vetë atë dhe bje rallë. Dhe do të njërë dhe me projekti që është për të zbatuar se nëse ati ne do kemi të mbinon në anësorët, nuk do të kemi pullim të regull për të mëllonë, që duhet të adoptohet kanali të mbillu me papak, ku mund të jenë menduar me fjarë, nuk e të dimë si me një me atë, me qëndin që ne i kotë pashtrohet, i presim dy njërësit e tjetër njështë. Dhe të gjendë i ngritë i ka problem të drejtë si të sekë.
Ato i është një rrugë që kanë dy kanale publike, njëri është është një rrugë që ka dy kanale kurus. Njëri kanal kurus duhet eliminuar, ai që është nga krau kanali Valdic, me qëllim që po me qëllim që të bëj zgjerimin e rrugës që gjeshe do më zonën për dalë në Arturator dhe në Ardu. Gjeshe zgjith me shumë letës. Nuk prish punë ajo. Edhe tek pjesa që ngren, nuk duhet punuar me tendencë, është ai apo është shpyse, po që se komuniteti kupto sigur dhe një djallëzim nga anë e bashkisë që lozët me setër, me dignitetin, me personalitetin, me cilin do, kalon ato gjëra të tjera që asnjëri si dëshiron. Ka plot punë të mire që janë bërë, ka plot punë që duhen bërë. Unë e thashë që më pala që edhe pjesë e kanalit atje nuk është ajo shkoj si shkoj, i ka t'i kuvajtje. Po t'jetë dëshira e mirë, po t'jetë dhe pakesa e gjithë komunitetit të gjitha taksat, të gjithë dëshë ka kari, të ka e curi. Problemi ne e ngrem në mënyrë përgjishë që suku nje ka ngrem në përgjësi e fundit, jo se ti kene i problem shuzë. Mas edhe, po këta thonë në komunitet, nena, po vje nena nuk thonë në nema Liza. Ta shti, nuk ta them, unë kërëve t'ilu, mas e dëshë të shëtë në e lafë që më të mëtërën, që të përëndë të kam, atë që qatë gjojë dhe e shprej. Kështu që, kjo është respekt në personin kjoj dhe në pashkirtin. Kajtje, po kërkon gogja, nuk të është dhe ti plotësisht njëhen në suku njëhen. Sepse edhe thonë, në Vërbish ka bërë, në Kuman ka bërë, në Lur ka bërë, në Strun ka bërë, në suku njëhen. Ndoshta dhe kujtimi, haru, të me va. Unë fatë në rrëve që... Falendrëm. Qika, unë të falendrëri shumë për gjithë shka te, dhe të jam shumë e njënë se ty dhe gjithë të tjerëve u të shështë i ngrini me pas të tjere në sinceritet. Sinqerisht vërte. Sepse thash, të gjithë jemi nevojtarë, të gjithë kemi nevojë, për të zgjidhur çfarë do të problemi, për të përmirësuar sa do pak jetën edhe brenda shtëpisë, edhe në rrugë, edhe në lagje, po edhe punën ku keni investuar. Dhe po ju them sot gjithë këtu, vajzat i majtë është gjithë. Të gjitha ato ndërhyrje të cilat nuk kërkojnë investime të mbarja, pra, si zgjerimi rrugës, verifikimi i këtij kanali, që thonë, apo të tjera problematika tash që kërkojnë vetëm vullnet dhe angazhim, po ju them që si pas gjitha saj informacionit dhe diskutimit, që ne do bëjmë në mbledhjen e radhës çdo të prokurën e për mbledhjen e bashki, do angazhojmë sektorët që prekën dhe afektohen nga këto iniciativa dhe në mënyrë të menjëhershme ne do fillojmë zgjidhjen e tyre. Ndërsa, në lidhje edhe me pyetjen që më bëre çfarë, që the, a ka ndonjë plan bashkia për investime, ne i kemi evidentuar rrugët që janë të paralizuar ose kërkesat tuaja që ka nevojë për zgjidhje. Dhe në varësi të nevojës dhe të prioritizimit që ne do t'i bëjmë, nevojave tuaja do bëjmë planifikimin buxhetor. Pra, nëse ka katër rrugë paralizuar, do shikojmë cila është rruga më e rëndësishme që prek më shumë familje dhe që u flet më shumë banor. Ajo do futet e para në listë. Cila është kërkesa që prek më shumë, po themi, punën tuaj në bujqësi, investimet tuaj në bujqësi, atë do fusin në plan. Sepse të gjitha njerëz pa ju kënjërën nuk i pëjtojnë, nuk bëjnë, sepse si që kërkoni ju sot, kërkoni të gjithë fshatrat e tjera të bashkisë, dhe gjithë së cili ka të drejtën e vetë për kërkuar. Nëse u them të gjithëve që do të bëjnë i kini gjithë, nëse u them gjithëve që kjo do bëjnë, dhe kjo nuk bëjnë tani, po do bëjnë në atë tjetër, kështu e shikojnë në një në fjusën e sotë. Dhe kjo është në temë. Do punoj e bashkia. Jo, nuk ka. Ne, dëgjo, këto që po them tani, ne do t'i fusim në buxhet. Do miratojmë në buxhet dhe do jemi në planifikim buxhetor. Që do të thotë, për gjithë ato që janë investime, do ketë, si pas ligjit, do ketë një zbatim ligjor. Nuk ka lidhje. Nuk lejojnë ato që janë për efekt zgjedor, që janë të qëllimshme, që realizojnë për efekt zgjedor, vetëm ato nuk lejojnë që kanë një tendencë, po këto që janë me planifikim buxhetor, ne kemi bërë, qëto vitë, s'na ka penguar njëri për të punë. Kështu që nuk ka lidhje me këtë pjesë.
edhe ligjin tashme edhe ku nuk e dini me kemi mësuar, dhe nuk bëjmë shaka që të bëjmë me tendencë investime, apo që të një shpenzime tjera që kanë efekt zgjedhor, dhe që janë të destinuara vetëm për zgjedhje, për patur të lefje, me që nuk e lidi farë. Po, ta gjëma të djallin se ta nuk më lenë farë të mosha dhe tretën, ta, kur të rëmë. Ju keni 3 bomba, 4, rëmë disa po tjetë bomba të tjetë. Një kemi një godineve, që qonë më stëmë deri të nalë matë. Kërë shkërë e godine? Se ju keni të bomba ju si qërë e godine, se vini të në... Tu, agrom da, vëndani. Ne jemi... Një bomb, edhe kushe që sa rritë e ujë, jetë në sekundë, e marë një pjerë në të tërë. A fati më të gjohë, ka një investim që është duke realizuar për të përmirësuar fuqinë e pompave në Ogjeni. Në Ogjeni? Është vënë njëra, kur është vënë? Pra, ka një investim nga bashkia që nuk është mbyllur akoma për të përmirësuar fuqinë e pompave në Ogjeni. Dakor? Për të bërë këtë që të ti. E ndër nuk është ndjerë efekti se nuk është mbyllur investimi. Pa ajo që thua ti është shumë e drejtë. Pra, rritja e fuqisë së pompave do na bëjë të mundur që uji të vijë më lart dhe sasia të jetë shtuar, ke drejt. Jemi duke investuar për këtë gjë. Jan 2, jo 4, jan 2 të Ogjen, 2 të Metush. Jemi duke investuar për këtë gjë. Jemi duke investuar dhe investimi do të rrisë fuqinë e pompave dhe sasinë e ujit dhe shtimin e gjatësisë së ujit. Praksisë dhe në do të bëjë ujë. Pra e një njërë, duke e përmjullur, tani besoj që... I kemi disa rumi kemi planifikuar. Po, kemi bërë një planifikim për rumi. Po kemi bërë një planifikim për rumi. Po kemi filluar qatë në rakova. Nuk ka filluar në bushe rrugën në qatë. Ta kemi re. Pardo, shirë të topë në këtimër. Ka nevoj për të mbinu. Atere, dëgjoni parë, ne kemi filluar si bashki një proces për prodhimin e të mbinu me të betonit. Në disa tja nërë, që nga 400 që dërimi nishë. Dhe të gjitha atu për që të rodojnë do të kërdojnë për nevoja të kanale në kulluse dhe vatice ku kërmerët ka nevoj. Si pas nevojeve të ure, si pas kërkesave që bënë administratorit i kërëtarit shalit, ne do blotar nevoja të kërmerët. Qo se kërkesa është evidentuar? Ashtë evidentuar problemi? Ashtë evidentuar? Në qo se nuk është evidentuar, atëre të lutë, në fakt. Me njërë Alda do të vi, do të shikoj problemin tuaj, dhe në qo se shikoj të tri, ne do të cilën të opilot për përët mundur ka linë. D'akor? Pa tjetë, pa tjetë. Apo ta një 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 A da gjojnë pak ju lutëm, ju lutëm, ta një ti e more fjallën, të lutëm, da gjojnë pak. Pa. Ta një unë se kam projekte të të një që ta dhejnë, po... Kemi duar, deri në parvendi, ne dhe në matan, jemi duaj familje, ne jam një nëve të halë. Deri ku? Deri të shpi Ebrahimit të të klotu. Ne, pa ne në qërimi. Po të tashok, dakor, do vi do tashok në vënd, nuk të premtoj do pa e pa. Do tashok në vënd, tani të lutëm, tani më fani pak, besoj që në gjoni pak, besoj që u thanë kërkesa, vrejtje, sugjerime, nuk ka kërkes të pa drejtë, do gjitha kërkesat janë të drejtë. Ju thashe dhe njerë, ato që nuk kërkojnë investim, po kërkojnë vetëm angazhime dhe vëndet, do përpishemi të zhidim sa më parë. Gjithë të tjera që kërkojnë investim, do planifikojnë në budget, dhe do përpishemi si pas budgetit të bëjmë zbatimin e investimeve me projekt, në mënyrë që ras pas rasi dhe në afat e shkurtit të zhidim gjithë problemin që kërë.
Kryetaret, faleminderit. Unë do të bëj vetëm një ndërhyrje për të shtuar garancinë e këtij procesi, ku ju komunikuat me shumë dashuri dhe me shumë sinqeritet. Ne do doja vetëm një sekond ta ndani respektin dhe qetësinë për këtë që duat të komunikoj me ju. Ne sot erdhëm për të garantuar besueshmërinë e procesit dhe i kemi të regjistruara të gjitha sa ju, kush më shumë dhe kush më pak, e komunikoj me kryetaren e cila ka ardhur me gjysmën e administratës së bashkisë. Brenda dy ditësh, Teja që është këtu prezent me mua, do t'i dorëzoj bashkisë Vaskovec dhe unë garantoj me integritetin tim, pikë për pikë, siç janë komunikuar problemet, dhe mandej, kam shtypjen, ju do të bëni një ushtrim të fundit, në qoftë se lista mban 12 kërkesa, duke filluar nga një nga rrugët e lagjes Agaçe, Tombinot, kanali me trusha e bandidës që s'duhet të jetë kullus, si kur se t'gjohën e jone shumë të drejtë. Mendoj që në finale do duhet vetë, ose nësak me krye plakun dhe me me atën e administratore, të mund të prioritarizohen nga vetë ju si pasërënsis, ndoshta edhe shpit, pra rruga që shkonte e 12 shpit, mund të jetë të njëta rëndësi, por mendoj që mënyra me mirë se si mund të ndimoni procesin tuaj dhe të bashkis është që në momentin kur sa o fakt vinë të dokumentuara në bashki të koordinatore e konsultimit publik, ato të marrin 1, 2, 3, 4, 5, 12 si pasërënsis. Kryetarja e tha me të drejtë, një buxhet bashkie i një viti nuk mund të sjellë dot të gjitha hallet e mundshme. Të gjitha hallet janë të drejta pa diskutim. Por mund të prioritarizohet dhe mbi bazën e kësaj të ngulet këmbë që këtu mor angazhimi dhe ne presim që kjo të realizohet. Pra, brenda dy ditësh, sa u tham, do të vinë të zbardhura, edhe koordinatori i konsultimit publik i ka patur shënim të gjitha, por ne do të bëjmë tonën, pra jemi në ndërmjetësim tek bashkia pse. Duam që procesi të jetë i besueshëm, duam që ju të keni mundësi të investoni besim dhe kjo të shërbejë si obligim personal në sjelljen e bashkisë edhe në mënyrën se si kjo bisedë sonja do marr interpretimin e vet në tekstin e buxhetit. Nuk është një ushtrim i thjeshtë, ne do bëjmë maksimumin tonë. Unë ju garantoj për diçka. Sa fat juve janë të gjitha të vërteta, të gjitha të sinqerta. Po ai sa është e vërtetë që bashkia 1 2 3 4 5 prioritete që mund të ndajë në programun të futen në planin e investimit. Ju në dhe mbi qyren i procesin, ne këtë dokument do të ndajmë bashkë me ju, të dhe unë për të ju sigurën se do të jetë publik i gjithi përveze në faqin e bashkis, edhe në shto platformë të tare që ne popullon. Ka që kisha për të. Ndërko, kryetare, shpardoj që nevojitet nga ana e këti programi, në mënyrë që gjitha bashkia Vaskovec bën, të shërbej, jo vetëm për të rritur kredibilitetin e procesit, por dhe si një model, ku bashkinë e tjera të vijën dhe të ndërveprojnë në këtë për shembull. Ishim në bashkinë Kolonjë para dy ditësh. Ishim 101 probleme që nëskua në vetëm gjysë kore të bë. 101 probleme. Unë mendoj që e kryetarja të ishte erosë se si mori të gjitha, u shënuan të gjitha. Jam i gjithë që nuk do të mundet 101 të adresorë në 20 muaj të vijim, a që të devë të kush më të drejtë të atë, është të vitë zërdor dhe ka rajo nga pjesat e veta, gjithë kush po se një morët të gjitha tani në kohë që nuk do të ishte kështu, të në shpërndarë punët. Por, nuk kam në nërë tjetër, do flasim, do të gjojemi dhe do bëjt maksimumin e mundshme. Unë për të ju garantoj për sa më takon mua që komendohem për veset të modelojnë për këtë proces edhe të garantoj për së shpërinë. Dhe për të ju farin të rëmë tjime. Kërëtare të rëmë të juve personale. Në nëmi ka një dojë gjithë për durimin, për vërejtje, për sugjerimet, për qitë shka. Njëmë shumë e bimur që këto probleme përkasin gjithë dhe pamërësisht se nuk polën gjithë po dollën nga koja e disa personave që polën tu. Do përpishemi maksimalisht dhe dhe njerë, ato që kërkojnë vullnet dhe angazhim, jo me investime të përësitin sa më shpejtë. Ja, të pa kuaj veç, të pa përmbyllit, të pa, nëse atojnë dhe bërë prapë, edhe të lënë prapë në e para, po në kuaj veç, ku të. Pra, edhe njërë në falenderoj, do të doja shumë, pasinetis barë në atë që ta gjerëti, ato të mund të bëjmë bashkë një prioritizim të gjërave pra. Rëndi zbarë të gjitha, të logarisim dhe një vlerë të prapër, dhe ajë të tullemi të gjukojmë bashkë se kush duhet bërë para dhe kush e fundit para. Do jem prapë këtu pas disa ditë. Falenderoj.
Edhe këshilli mund ta bëj diçka, diçka që u la pa bëu.